gjetjet arkeologjike të vendbanimeve të hershme, enë artizanale, e deri tek stolite grave, janë ekspozuar në muzeun e qytetit të Përmetit, çelur pak muaj më parë. Ledian Komino, përgjegjës i këtij muzeu, na tregon fillimisht sendet e ekspozuara në pavionin e etnografisë. Dhe kemi të reklamuar objektet ku tregon mënyrën e jetesës së hershme të popullit ton. Kemi bucela druri, të cilat janë përdorur në kohët më të hershme, pra shërbeni për të mbajtur ujin apo për të mbajtur verën. Siç mund ta shikojmë edhe këtu, kemi një vul të vjetër druri apo disa enë për të shtypur kafen. Në mur kemi të varur të gjitha rozet apo tavanet dekorative, të cilët janë punuar nga artistët përmjetar. Këto roze vijeshin sipër tavanit në shpicë karakteristike përmjetare. Gjithashtu në këtë pavion kemi dhe disa kostume popullore. Më interesant është aneksi arkeologjik me objekte të periudhës së Neolitit, asaj romake dhe otomane. Kemi vendosur dhe dy kënde ku tregon për gërmimet të cilat janë bërë në luginën e Vjosës. Gërmimet e pare janë bërë rreth viteve 1975 në pjesën e sipërme të luginës së Vjosës, pra dhe të gjitha objektet arkeologjike që gjenden të reklamuara në këtë pavion janë gjetur në zonën e Përmetit. Në këtë muze janë ekspozuar sende personale të artistit Odise Paskali, cilësuar si themeluesi i skulpturës shqiptare, si dhe pavioni i vëllezërve Frashëri. Si që shihni, punimet janë miniaturë, ku ka bërë disa, apo punimet që ai ka bërë, si që është për shumë Kali Skënderbeut në qëndrë të Tiranës, ne kemi edhe në këtë pavion, pra e kemi në miniaturë, apo portretin e Skënderbeut. Kemi dhe disa objekte dhe sende originale të skulptorit, si që është ora e skulptorit, apo si që është aparati fotografik i ti. Dhe kjo e bën të veçantë për ta vizituar këtë pavion. Turistët që kanë zgjedhur të vizitojnë Përmetin për bukuritë natyrore, kulturën dhe traditën, ndalojnë dhe në Muzeun e Ri, i cili ndodhet në ambientet e qendrës së kulturës. I'm from Holland. Jam nga Holanda dhe është hera e parë që vi në Shqipëri. Këtu në Përmet është me të vërtetë shumë bukur. Jam nga Holanda dhe po bëjmë 4 javë që po eksplorojmë Shqipërinë. Njerëzit janë shumë mikpritës. Vitin e kaluar, mbi 8000 turistë vizituan Përmetin.